Jeta bëhet edhe më e bukur kur je fitimtar me Covid, I çliruar nga balta e palo politikës dhe sekseret e pushteteve, I realizuar në paqe, krenar dhe I bekuar me familjen. Është ky reagimi I Gjeneral Piro Ahmetaj, pasi Lulzim Basha dorëzoi të hënën listën e kandidatëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Emri Piro Ahmetaj nuk figuron askund. Mesazhi ku Gjenerali ndjehet I zhgënjur I është drejtuar Lulzim Bashës, por si ndodhi? Në shkurt të vitit 2020, kreu I Partisë Demokratike thirri Ahmetajin dhe I kërkoi të kandidonte për deputet në emër të Partisë Demokratike në Vlorë. Kur mori propozimin, ai ishte këshilltar ushtarak I presidentit Ilir Meta. Gjenerali e pranoi dhe në 10 shkurt të vitit 2020 bëri këtë reagim në llogarinë e tij në Facebook. Mirënjohje për mira mesazhet inkurajuese si dhe mbështetjen impresionuese. Adeu, detyra, deri familja dhe Zoti, mbeten kushtetuta ime dhe në angazhimet politike, si dhe mbrojtjen e interesave kombëtare, më I përkushtuar, I përulur dhe përgjegjshëm, duke pranuar propozimin. Zyrtarizimi në minutat e fundit I listës së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike, po prodhon reagime dhe akuza në kampin demokrat në disa degë të vendit.